Për para luftës, vazhdimisht ne përmenshin çdo vjet haxhit, po pse be shkojnë musliman në haxh, na kena krizë ekonomike, kena, na i kanë përzonë njerëzit për punë, me konë që qëtë pare 1500 haxhit Kosovës që shkojnë në haxh, me adhonë fukarave, ma mise me shku në haxh, thëshin ata. Për vjetë, çdo vjet haxhit, para luftës e përmenshin që ketë parull, e përsëritshin. A harojshin se për vjetë ka 400.000, ka 400.000 të Kosovës shkojnë pushime vetore. Për vjetë, 400.000. Edhaj, nëse 500 haxhi harxojnë ka 3.000 marka apo 3.000 euro, janë sa mund me kompare. Tash 400.000, nëse ajo kanë 1 euro janë 400.000, ka 10 janë 4 milion, kanë 100 janë 40 milion, po kanë 1000. Hajde thuj ti kanë 100. A krahasohet ajo shumë me këtë shumë? Nuk krahasohet. Mirë po, problemi se i pengon feja. Çdo se në fesë i pengon edhe ata marrin fushata edhe iniciativa edhe aksione kundër muslimanëve.